365 ditë të vitit, 24 orë pandalim, Arena Center, aty ku ti gjen stilin dhe shijen. Ku ngjitesh gjithmonë e më lartë në hapat e karierës, duke shëndëruar si përmarin tënde për mes vizionit dhe suksesit, ku ka gjithmonë vend për miqt dhe të qeshurat e tyre në tryezat plot. E ku takimet romantike shëndërohen në surprizat të bukura, çdo herë. Arena Center, moments to remember.